Po përgatitet dreka në qendrën polivalente në Bubq. Djem tu po qërën patata, për jo? Po. Si po ecën? Mirë, shumë mirë. Mirë po ecë puna? Okej. Okay. Tu kemi qepët edhe brokoli, për jo? Lulelakër? Po. Tu janë qepët, a? Po, qepët. Shefja kuzinës Dorisa, faleminderit. Edhe kemi krye kuzhinierin. Vetëm çfarë do kemi për drekë sot? Vetëm kjo është pyetja. Sot për drekë kemi supë të rime, brokoli, lulelakë, patate. Okej, faleminderit. Punë të mbar. Ja, po.